Gjamis atëhershme i është bërë edhe me klipin nga ana e djalit në kronën e
Kjo xhami ka ekzistuar deri në vitin 1961. Me iniciativë të xhamatit atëhershëm rindërtohet xhamia e re, ndërsa në vitin 2007 rindërtohet mektebi i ri i cili ende është funksional. Hoxhallarët të cilët kanë shërbi i kanë bërë detyrën e imam khatibit në këtë xhami janë Molla Recep Boti, vitin 1810, Molla Imer Tibrani, 1856, Molla Hasan Imeri, 1891, Molla Ibrahim Imeri, 1900, Molla Hasan Hasani, 1907, Molla Mustafa Hasani, 1944, Hafiz Nevzat Efendi Hasani, 1991, Molla Vebi Efendi Ismani, 1991, deri në vitin 2016, i cili sot është prezent në mesin tonë. Po ashtu edhe Molla Omer Efendi Arskani, vitin 2016, deri në vitin 2020, tani krijen detyrën e imam khatibit në Gjermani. Tani neve bëjmë detyrën e imam khatibit në këtë xhami. Po jo në atitë mund ka pasur hoxhamar dhe në mesin tonë sërë ka qenë prezent dhe ka kontribuar edhe doktor Sekiria Efendi Bajrami. Në emrin tim si imam dhe në emrin e këshillit të xhamis, ju falenderojmë të gjithë dhe që keni ndarë nga jeta dhe koha juaj e çmuar që të ndani këtë gëzim bashkërisht me ne. Lusmi Allah në gjelëshan mu, ashtu si që nga keni ndërruar, Allah ju ndëroftë me mirësi si në këtë botë, gjithashtu edhe me mirësi e botës tjetër. Gjithashtu lusmi Allah në gjelëshan mu, gjithë atyre që kanë kontribu për ndërtimin e kësaj xhamie, Allah t'i shpërblej me shpërblimet që ka planuar Muhammedi Ali Sram, a i cili ndërton apo merë pjesë në ndërtimin e një xhamie, Allah ja ndërton një shtëpi në xhenet. Allah t'i shpërblej, Allah ja ndërton, wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Këtë shpërblej të nga ndërruar, su si që përmeni, këtë dhe të të keni kolegëm, kolegu tani imam në Gjermani, që cili ka punuar dhe ka vepruar këtë xhami, Omer Efendi Hasani, që mbajnë një fjalë për shëndetin. Allah i shpërblej të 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 ndërru,
Kemi këtu edhe odhën e minjohën që i ka prionë në shatën bëjonë, po që kërjarë në që përëmi që e të dojë që të bajë një fjallë për shëndetëse. Hamdi dhe falenderim i lutje të adhurimi ka për të vetëmi të Zotë të pashurë të përbërë në gjera. Salatet edhe selatet të fazenda të një të sinqerë të atika kushtojnë të takovit të në Subhen, pra Muhammed Mustafa, sallallahu alaihi sallam. Përshëndesin familjen e të sinqerë të shokët e ti besnik, paqa në mëshirë Allah në kjofë të gjitha ta të cilët pasur në rukën e të familje, dhe në ditën e kiamet. Njashtu i përshëndesin e dhjurët të prezentuar, dhe gjithme, dhe kamishëm, me përshëndetjen islame, përshëndetjen e paqës, cita përshëndet, selamu alaikum, wa rahmatullahi, wa barakatuh. Përshëndesin dhe me lutje që Allahu të shpërblenë, musafirët ta, edhe pse rejësit ulema e logarisi musafirë e qëtijoni, por në bojanë e logarisi musafirë, Allahu të shpërblenë të kontributin, për punën që banë, qoftë punë e ti me bereqet dhe e bekuar në gjithë stafin e ti, e miftiju në tjerë, që kanë dojë dhe kohë të sot të ndryqojnë të shtëpinë të Allahu të cila dhe mjaftë që të përquar, në të shumë e përshëndesin, falenderojmë dhe bëjmë luqe që Allahu të shpërblenë, miftiju e Republikës Sërbësotës, pra magister me efendi të nëvarë, me gjithë stafin e tisë, së po marë kërë një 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 të mërojnë. Gjithashtu të përshëndesit dhe nusim Allahum që ta shpërblenë në gjennet, miftiju në tonë të dashën të cilë në gjennë nga shtetë i hamë Shqipëria, pra miftiju i shkodrës Muhammed Efendi Sytarë. Përshëndesim një lurë tonë të zotin e shpijisë, Allahum, plerim të gjetëri, si kretari për punës e sarajtë të cilë, ka kontribu mjaftë në teren, mund të themilisht në është kretari mëj sukseshëm. Andaj, nuk mbetë të këtu më shumë të themi, përveç se luksim Allahum të shpërblenë të gjithë fantatë të cilët kanë kontribu. Aqë sa kanë pas mundësi, përmeni për rastë, në kohën e të dërguarit sa të Allahum a.s. kura i kishte aksion për të tërguar financa për nevojët e shtetit, shkoj një njeri dhe dorëzot një një dërhem, pejgamberi për në rukje të zotit të dhajnë bereqet, shkoj një një dorëzot një dërhem, pejgamberi për një rukje më të gjallë, i tha një Rasullullah, a i tha një dërhem të jetë rukje në bërën të shkull, dërsa këti që tha një dërhem rukje në bërën më të gjallë, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a i që të dhani një dërhem, kishtë e të disa një dërhem të shpia, ndërsa i që të dhani një dërhem, atë e kishtë dhe atë e të kretë. Pra, inë me Ramani Miljan dhe Allah më të rëson që pas mundësime. Një ras tjetër ashtë, një borë për i kamerit një grua platë se sa të robreshe, i thotë jo nësë të Allah në grua të marë përsi për pastrimin e gjaminësë. Edhe pejgamberi janë njërë, dhe ajo mirë bakë të gjami, pastronë të gjami. Dhe një ditë të paracit njërë, tha ja Rasullallah, unë duhet të pastronë gjami. Tha e ka parë përsi për robreshja, filan robreshja. Ajo e pastronë, ajo ka ndruje, dhe kur ka ndruje, ta që për të rëdinë. Pse të më keni të rëgjë, u thanë, por në këteshëm të të ngarëgojmë, të të ngarëgjëm, të ngarëgjëm i tua. Tha aja di fare, të kushtë të njërë një boja Rasullallah, dhe tha më dërgohet e barri dhe shkoj për nga meni a fabi në mazin pas i kishin varros se ajo e kish pastru gjamin. Pra vetë nëpse e ka pastru, me ndërtu gjamin, e me mirë bajt gjamin, që ato të thotë të vlezër, me rinton një vijin apo një palat të gjenetit, qdo njëmi që kemi marrë pjesë. Pra, ata që janë të fshatë, dhe të fshatë që kemi në diasko, dhe i jashtë atyre, qdo kush që ka ndihmu, Allah me shkortet me gjenet në firdausin. Dikush do shta nuk ka pas financialisht në ndihmon, por ka po dua dhe ka po lutje edhe e bashkëpërim. Kam dy fjallë për mësafirët të ndërruar, nëse rejësit tonë e ti me kemi këtu e njofim e shofim e, pa mësafirin nga Shkodra, nësën që i bojona për herëpare, shef, edhe ju të rjeti. Po nëse do një të njëfni,
iftimu në shkotës, Muhammed Efendisë, që dalë, inë një ljumba, atë e përkonje një hudbe, apo një fjallim, një fuqishëm, kështu e ka titullu. I dhe shqip një atë sa me krenari flet kundra atyre që jadon të keqen islam. Kështu ka, një fjallim, një fuqishëm, një lutëm, një të cilët e përdojnë një tukër një, prej ati pak sa do pak do të një një misiju në ndërruhë. Dërsa sa i takon misiju të Kosovës, është e freskë në fjallë që cilët dhe të registrohe, foli për gjamija dhe foli për atat të cilët nuk i du në gjamija. Ta ne i kemi 900 e sa gjamija, mos i shkon korona, t'i kështë një mi, po dhe t'i kështë një shabat, dhe në është Prishtinë, është në dërtime si për gjamija e madhe, një shabat sa më shpejtë e rejtë për fundon, por miftive tha një fjallë. Atyri që një dhomë mësi, i shofin gjamija, ne t'ja nisi, ne t'ja pësi, Shtu ishte fjallë? Me në si fjallë të urë, si fjallë të madhë, zotë ishte të të gjithme, nëse në miftinerët të dashë, në të ishte parëve të sekrete, por në janë mos sekrete, janë në YouTube, Allah ishte të urës të gjithme, vësselamu alaikum, wa rahmetullahi wa barakatuh. Allah ishte urlejtë, së ullë dhe ruar. Pasi që në prezencën e tina ka ndëruar edhe kryetari më mundës në saraj zote bërë në gjithë, të të përfjallë për shëndesë më dronë të rrëmë. Para një kuptim
drej eventu të takohet më mbledhur të zemrës në shpirtit, edhe me bashkëpunëtorë me të cilët i lidhë vokacioni shpirtënor edhe rrugëtimi drejt të dashnisë Allah edhe ndjekës së pejgamberit alayhi salatu wassalam. Në kryet të herës, falenderoj përsëmërsisht ndesën kujdare të kryeministrit Shtupit edhe të hoxhës të dashur doktor Zekaria Bajrami për të marrë pjesë sot në këtë ceremoni madhështore për nga prezenca edhe dëshira e madhe e banorëve të kësaj zone për të dëshmuar shpirtin e tyre dhe zemrën edhe lidhjen me Zotin e gjithësisë edhe thirrjen e tij. Lejoni që të falenderoj edhe të shpreh njësisht një krenari personale që jam sot të xhami me dy personalitete të shuara të trashëgimisë tonë islame, të ndroje shqiptare. Fillimisht kryetari i bashkësisë islame fetare të Republikës së Maqedonisë së Veriut, Hoxha Iona, edhe këtë përshtet me bindje edhe shumë për urësi, Hoxha Iona, atje në Shkodër, Haqi Hafize, Shaqire për një fetahu, me mësimet dhe me shënimet dhe shënimet të cilit, unë edhe prej zim, jemi rritë dhe kemi marrë rrugën për të kratë të shenjë sot. E pastaj, mësuesi i madh edhe autori i librave të Akaidit, me të cilët ne kemi mësu fëmijët tanë në pas në medresinë e Shkodrës, dhe akoma vazhdojmë, i nderuar dhe i dashur kryetari i Bashkisë Islame të Republikës së Kosovës, magjistër Naim Efendi Turnava, të dashur të shtrejtë të pranishëm. Ka dy elemente shumë të rëndësishëm që mundemi në përmjetyrën me e dëshmu këte pamje që ne kemi sot për parasyrën. Në pratë të mujtë të mandur shumë të Ramazanit, hapëm një gjami e re, një shpi e re për shpive dhe Allahut, në një cip të ndrojve të në shqiptarën, që ka në bërë në një krenarë, dhe me të shku me krenarin legjitime, përkatsin tonë shëkullore, dhe lidin tonë të pandash me këtë një snap të pasër, me të cilin Zoti Gjithësisë në nëzori nga të rësirat drejtë dritës. Dhe elementi i përbashkët i dy gjarjeve, edhe dy elementeve, është besimi. Në Kur'anin Pamlar, Allahu subhanahu wa ta'ala urdhon të thotë: "Inna ma ya'muru masajid Allahi man amana billah dhe yan fudair." Me të vërtetë shtëpia e Allahut i vërtetojnë ata që besojnë në Allah. Pastaj na thotë se ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. O ju të cilët keni besuar, ju është obliguar agjërimi i Ramazanit. Dhe dalë në këtu, besimi në Allah në Azogjën për ndërtimin e shtëpire të ti në dohë, dhe besimi si piknizje për të nisur një adhurim prej madhër nësishtëve adhurime në Islam, agjërimin e Ramazanit. Besimi i cili në matë të lidhur në Allah në Azogjën me dashpinë ti, me pejgamberin alayhi salatu wassalam, me Kur'anin familar dhe me krejt të trashëgimin shekullore të të parëve tanë. Besimi i cili reflekton në mendjen dhe zemrën edhe ecurinë dhe përditshmërinë e gjithë secilit prej pranishëve, si për të përkthyer gjithë secilin me dëshminë e tij edhe përkushtimin e tij, atë ajet të mëdhenj kuranor në të cilin Allahu subhanahu wa taala i përshkruan besimtarët besnik të fjallës e ti si bura, rijalun, min e mukminina rijalun, sadaku më ahët Allah alim. Prej besimtarëve ka bura që janë në besë në Allah, edhe thirja të dashme të mi, edhe svita të dashme të mi, në këtë kohë dhe në qdo kohë, është me qëndru besnik Allah në asë dhe gjithë, me qëndru burë në rrugë e Allah, me jetu me burmine islamit, me burmine besimit, me e dëshmua atë me qdo njëri, me e dëshmua atë me familje, me komshin, me të apërin, me të lartëfin, me të tonin, me të huajin, për të
ti se cilin për nesh, se jemi kalim të Allahut në tokën e ti. Për të dëshmur që se cilin për nesh, sa është në përdet, pasuasi Hazreti Pejgamberit a.s. i cilin thoshe se të gjithë njerëzit janë krijesat e Allahut. Dhe ma i dashmi i krijesave të ti për të është, ma i dobishmi i tyre për krijesat të ti. Ne të dashmi të shkajnë të blesit e mi të pranishëm, jemi të tuar për të nërtu jetën me dritën e Zotit, për të përhapë gjithë andej dashmin e pejgamberit a.s. Për të edukuat e fëmijëve tanë, për të edukuat të brezat që vinë, në mënyrë që zinxhiri i pastër i besimit dhe i dritës së tij, mos me u shkëput asnjëherë, dhe me jetu të gjithë së bashku në këtë dritësi vlerash, në dritësi besimi, si të ishim në të vërtetë vëllezërit e pejgamberit a.s. për të cilët u bërë vallu këtu e pesë shekuj më parë. Duke e bënë gjë të tillë, nuk bajnë asgjë tjetër veçse i dëshmojmë të Zotit të gjithësisë, veç një krijim tonë, veç një krijim tonë, për të cilat na thret në Kur'anin familjar dhe na thot, o lillahi ka izzetu, o li rasulihi, o li mu'minin, që do thot se muslimani, besimtar, është i thirrur për të jetuar me krenarinë e këtij islami, për të mos u ndrojt me përkatësinë e tij fetare, për të mos u ndrojt dhe për të mos u tut asnjëherë, dhe në asnjë moment për të dëshmuar islamin e tij, po për të gjallëruar jetën e këtij islam, për të gjallëruar realitetet tona me këtë besim dhe për të qenë të gjithë së bashku në vëllezër të fe, në vëllezër në dashninë e Allahut, në dashninë e pejgamberit alayhi salatu wasalam, dhe me që flasim të gjuhë të pastër për të dashkën që shtype me u dëshmuar shqiptarët si besnik të fjalës së Allahut, si besnik të pejgamberit alayhi salatu wasalam. E nesër në ditën e gjykimit, kur kombësitë dhe të gjitha përkatësitë nuk do të kenë më asnjë lloj vlere, me kur dëshmuar gjithë secili për nesh, si ai që vjen me faqe të bardhë përpara Zotit të gjithësisë, u gjuhën jo me lidhim, në natyra, me fytyrë të bardhë, me zemër të bardhë, me shpirt të bardhë, me vepra të bardha, për të dëshmuar përpara gjithësisë si njerëz të dashur dhe besnik të Allahut azza wa jalla. Të dashur dhe të shërbim. Ju uroj me zemër këtë ditë historike për Bojan. Uroj me zemër që ky Ramazan të jetë sa më i madh, edhe sa më i begatë, edhe janë ai tashmë kanisë të dritë të pastër dhe me këtë dashni të papërshkrueshme. Tashmë kanisë Ramazani me këtë sigarisht të mbyrse të madhe për ju, e lymse që ju e nesë bashku e fëmijët tuaj e fëmijët tanë me qëndrurën të besë, e me një gjallëmu të gjami, e me një gjallëmu gjami tona, dhe me e shiju Ramazanin, dhe çdo të ti për e të tive të Allahut, si një mërësie dhe bekim për jetën tonë, për të sotme dhe të ardhme. E gëzovë që gjami e re, e gëzovë që gjami e re, e dhe Allah së vëgjëllë e begatot të kontributin edhe përkrahjen e kujdo që pa dha qoftë edhe një cent të vogël, sepse tek Allahu azza wa jalla ai person sa marrit. Me zemër të mirë, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah shpërblet, inshallah, kodrën e nëruar, të muftion e shkodrës. Në kemi në këtë vend, bashkë vendas, e këtar i lashtë qëtëror, zavës ministër i transportit, Shatë e Bojan të stojë për fjallë për shëndetëse të ndërëmërë mësë. Sepse të bëjmë një akt shumë të rëndësishëm të
qesh modern në internet. Shpresoj që ta ndjeje si aspektin e parë dhe aspektin arsimor. Kjo xhami dhe shkolla tona asnjëherë mos u shqetësoni për xhamat e tjerë. E gëzoshim të gjithë dhe inshallah ja kemi ja pashim hajër me mira tjera që na pasën. Përndeshëm. Allahu i ndërrof dhe shumë lefë që pa. Ta një për fjallë për shëndetë se të barësin organizimit jetës të tarë në shkubë, cila filloj me një motë në qërbim në jetës të tarë në shkubë. Motë e cila piri thësish në zemët e gjdo besëndarit shkubin, edhe e shirën në përdolim të gjdo zemët e gjdo bëllë, i cili për shkajnë në shkimeve dhe obligime në është në shërbim të besëndarit shkubin, edhe me gjë. Për krahet të kësa gjamije dhe gjamine tjere të shkupit, të palodhëri mëftin e shkupit, mëftinisë të shkupit, do të gjëna në fëndi Ismaili, i cili eftoj për fjallë për shëndetë të vëdojnë si të më. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. As-salatu wa-salamu ala Rasulillah. Abad. Fillim. Falenderin e të qabën vetëm Allah në Gjellar, që u amusë juve dhe neve të aprepejnë këtë zitë njësë bashkë. Falenderin e të qabën Allah në Gjellar, që në amusë e të gjithë dhe bashkarisht të jemi kontribuës në dërtimin një shtëpi e Zotë. Kurse ka të vend, ka të shtëpi e Zotë dhe gjithë që jemi të prezent, që së bashkë i dërgojmë salam dhe selam, Muhammed Mustafas, sallallahu alaihi wasallam, familjes ti, shokëve ti, dhe gjitha të gjithë të ti, rrugën e ti, dhe në të gjithë të ti, shalom. Ashkënacije veçanë që të presësh Ramazanin, me një shtëpi në kaqë të bukur, një faktore në kaqë të mirë, me një xhami të këtillë për të adhuruar atë, për të adhuruar Allah, pra të muaj të Ramazanit, në komoditet dhe përësisht të prafë. Por, këtë knatësi këtë vendi, ja jakin edhe e shtojnë, naturisht ata që janë prezent të këtu. O nuk do të bajë dhe një fjallim, apo një këshim, sërse vesë para në tre apo katër javë, të ka popësha, isha të kjesa poshtë të gjamiqën dhe bajë ka buhë dhe të masë. Po të janë pritur ka për të falenderu fillimisht figurat në të lartë afetare shqiptare që i kemi. Dhe për edhe atyre viteve që unë e kam e manetin, visuve të mija të barkës e jetës vetare në shku, është e vetë me gjamin që ka personalitetet kartë mëdhaje që e respektojnë, kanë ardhur për të respektuar të. Andaj, tjo t'ingin morare më falenderoj për se mërësisht, për rrugën e marë dhe respektin që ne e kam bëtë gjithë në e. Muftiju i Kosovës, profesori o një dashur, na i me fëndin të nama, me bashkëmëtorë, po është të vëdëmiku i o një dashur, nga Shqipria nëmë, muftiju i Shkodrës, Muhammed e Fëndisitarë. Të dashur lezër, unë këtu shofë edhe shumë o gjallarë. I shofë o gjallarë e cilët janë nga moshën me e vjetën, cilët momentet më të pështira e kanë parë që s'kallë të mbisupe dhe veta. Dhe ne o gjallarë të moshës mesatare, apo më të rinjë shpeshë dhe i harrojmë ata të përmejnë. Andaj dhe kësha dashur të veçanti të përmejnë, edhe mëna salin që e kemi të ahë, edhe mëna bebinë që i kemi janë qenë, edhe doktorin e ndëruar, Zekiria e Këti Bajrami, edhe adhe në Ramadan që është mi nga anë qitë, anë qitë, dhe shumë që anë qitë po vetë jetë se t'i kanë në bërë. E ta që mani i njëri këllë o gjallonë, si dhe t'janë në generalë të ERE, këtë i kemi para përsisht në safirë të dashën, mos në rëfëve t'i ku 20-30 imamat që janë gjaminë, këtë sajamën që janë prezentë. Unë e djejë obligi moral të ndojë të gjëra me jume. E para është e derit të ku para të dhe të viteve, këtë vend kemi karu, hëndë e të ndërkërë një gjami shpetë e shpetë, sa së nërë inspekcionë.
garon të ndërtoj me tumba, pa tumba, me të farë kemi qenë, shpejt e shpejt. E sot e lahandurila, me zvete, këshillat e gjamive, gjemati, gjamit, hozalat, garojnë se si të bëjnë gjamit më të bukra. Në kjo gare si qërë sot për të shkua edhe në nërdimin e kësa gjamit. Përgjigje në nërdimin e fjallës Allah të gjelan, vësari u ila Allah të ratë të rapikon. Garojnë i fare në Allah, e fare në Allah të kush e ta të kemë kryrë të tyre në imamit, Allah në fërë të tjithë bëjqamë. Dhe të rrasë, unë e falenderojë kërëtarën e këshirët iniciativ për të mërim në isa e zanimë. Më të rrimë fandirë recetit, bashkë me bashkë këtorë, me bashkë qantarë, me aparisë, me vizitarë brenda në janë leonës, brenda në janë shkupin, që kontribuën dhe sot ata dhe ju në mëni krenarë të gjamin, le të drejim, elhamdulillah, është po atani, jo e të të ndërtoj, po përgu të ndërtoj që të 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 zonë, Allah ju të kohë. Dhe që është e ti që putë përmejnë dhe bashkë ju, pra të e të një punë, para 23 vite, të në Macedoni, të dashë të dhe të ashtonë shumë rëndë, të marrë ishte iniciativë për ndërtu në gjami. A mos të temi që të temi njërës, të cilët do të ndihmojnë dhe besoj kita procedurat e tërtimi qamirë. E ma tja ka të keshën dhe mbreda në qamirë. Tani, kemi një kretar, sikur përgjerim dhe gjeti, kretarit Saraj, i cili qdo herë dhe qdo moment, kur është hapur dhe të tema e tërtimi qamis, me një fjallin ka ta, niste ju, e pastaj ne vazhdojmë dhe jërë dhe mërë. Sot e përjetër këtë kohë, vetë. Sot që aminë kemi edhe sëmës ministra, që të edhe gjithë ka mundësutër të të vitë në nera, së përse ka patë të ndajuar nga sistemi i kajtë. Sot kemi intelektualë, sot kemi aparistë, të cilët një mirë duhet të modë të pasurisë të tyre e ndajnë për të dëtimën e mirëbakin e qaminë. Sot që aminë kineve të fundin të ndërruar në safirë, dikuj kemi këndë që aminë që janë ndërdu, vetëm e vetëm nga një donator. Gjamit do një se gjitha ndërdojnë me kontributin e vërme si parve këtë në qilë. Kjo të rëndonë se sa e duham fejt, sa e duham dinin e Allah, sa e duham gjamit, sa e duham rënjë në sejtëve, dhe sa e duham shpërbimin e Allah në botë në aqë. Da shumë dhe, unë nuk duham të zjasë kërinin të, sepse kemi misafirë cilët, do të kemi ne dhejë që të ndëgjojmë ata, unë në tjeshtë edhe njëherë, në emër të muftinisë në shkupit, në emër t'i qëmoti, i falendore ata që morën në rrugën, kaluan kufin, edhe ashtë Allah që jakon sa ma shpejtërat të kufin, edhe sot i kemi në mesin torë për të tregu që na muslimanën, shqiptarën, edhe në ditë të pështira, edhe në ditë të zimi, jemi bashkë. Ishi që që a dherën për refugjatën e Kosovës, sot ne jemi këtu për t'ju falenderu gjithë juve për t'ilën që e bënën me prezentën e muftiju tonë të dashë. A dhe të dashë të lezën edhe njëherë për hajë për muftinëve, nëse ka më harruhi më në të përmeni për kërëndjes dhe halalëk, Allah u gjelarë e botë të gjami kjerë si bëjë i bashkimit, unitetit, mirqenjes dhe dashuris tonë për mesrejë. Esselamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Në është përbejnë të zinë në nërëvarë më të fërë të shkukëra. Tani kemi përfasuës, përfasuësit më të lakë jetës në kanë në Kosovë, kreu të lakë të jetës në kanë në Kosovë, në tijë në mësisë në kanë në Kosovës, profesorit në rrë, në jetë të ditë në mamat, të dojë që të më një fjallë rastë. Dhe të parë
skamët të Kosovës, në emër të misioneve të saj, që përshëndet selamet e tyre, dëshpërimet e tyre të cilat mbrojnë nga zemrat e tyre, për ju, që jeni këtu, përmes juve familjeve tuaja. Gjithë atyre të cilët më dhanë të gjithë nga vetja në kohën kur Kosova përgjake, në kohën kur ishte nëse nevojshme që Allahu të qëndroj pranë Allahut. Ju qëndruat, ndihmuat, treguat për tetë se jemi vëllezër. Ndaj, e kam shumë obligim, obligim moral që t'u atëm dhe të një fjallë. Falënderit, Zoti qoftë razi me ju. Jemi në prag të muajit të bekuar të Ramazanit. Për të muaj, sigurisht duhet një para përgatitje, edhe shpirtërore, edhe motivuese, mi përsi përshqiet, ju e keni bërë edhe një plus kësa, keni bërë edhe një infrastruktur jashtëzakonshme, keni ndërtu edhe një shtëpi të Zotit. Këtë mbrojtje të këtyre anëve, që vërtet duhet t'ja ketë gatimin çdo kush. Sot, në këtë xhami, unë u lakmoj vetëm atyre të cilët patën besimin e fortë dhe ka ardhurat e tyre ndanë në ndërtimin e kësaj gjatë. Të shtyrë nga bindja e thellë, ka imani i fortë, i cili është i kalitur në zemrën, shpirtin dhe mendjen tonë. Ndaj, unë krenohem që i takoj kombit shqiptarë. Dhe mund të them një dhe mërë në si të amërë mandë. Unë ko që e kam shëtit botën, por mund të them e përgjësimën të mamë. Një gjematë që e kemi ne, nuk e ka asë kush në mundë. Ama asë kush iqë. Ma pak ditësh e hapëm një gjami në fshatin Dumnic në Kosovë. Do shta ka një javë, jo ma shumë. Një kompanije kishtë ndërtu një gjami atër 500 njerë. Vetëm një kompanion lëzër, i kishtë bërë për shpirë të babës. Në nërën vetë e në nëndohë. Thash, karë koha ma, që neve edhe në përgjami tona, ashtu si që kemi marë shembuj, sahabët, shokë të Resulullah sallallahu aleyhi wa sallam, për bamirësit e tyre, që kam dhe, parë koha që tashme në përgjami tona, në bazë tona, përmendim edhe më lëzëri tanë, edhe ata të cilët vërtet, po e jeshojnë token në ndërtimin e këtyre shtetijave të Zotë. Ata po bëjmë punë madhore dhe kjo neve për në kësën. Këtë gjematë, sa herë që i kërkuam, qdo herë në adori me mi. Ju që 600 e sa vjetë për kujdesin i përmbajtën gjatë të kësaj teje dhe të tërë. Tërë e tonë etnike shqiptarë. Për kujdesin i dhe e mbani gjatë, për ju këtë në gjatë, anë i forë të shabë dhe aktive. Ju jeni ata që për kujdeseni për imam duaj, për infrastrukturën e bashkësis dhe për bada islamën që të kruje tonë e dike shqiptarë. Ne ka ju kërkuam shtë gjithë. Kërkuam edhe vitra, edhe zeqanë, edhe ndihma, edhe kurbana, edhe gjithë shfarë kërkuam edhe ndërtimin e bakëve, ndërtimin e gjamive, ndërtimin
nga ju, atë dhe ju kërkoj edhe vlatë. Edhe ata i krijuar për këtë atë dhe dhe për këtë dhe. Dhe si të mos krenohemi ne për ata e fesis jame me ju. Më të vërtet, duhet të një dhe të një. Mëftiju i shkupit godit i probleme në të kujman. Dhe aty është probleme, aty ka qeni strukur në ishë sistemin komunistatisë. Më ndërtu Shqeprazi, më ndërtu Gjami më futë në borë dhe shumë gjallat tjetë. Si po shijet, ka qenë një sistem që është më luqë, në marët, prej ata politikë, po them të arsimuarit njërës kulturës e kështu në ratë, që ata qitë tërë të ngellin shpim për shpime në njërë e një fëtyrë për fëtyrë. Ndaj, si po shijet sot, falë edhe lëzërve tamë, cilë të heqen në aspektin politikë, jemi një. Se shijet se ku është nevoja, duhet të ndërtojtë, si këtu, si në Shqipni, si në Kosovë dhe në tjera. Andaj të shërë të bandërojë në aspektin politikë, për nga dishmërinë të rrë, që po të regojnë bashkëpunim edhe me bashkëpunim të tare islamë të rrë në Maqedoninë në Veriut. I madhë i zonë që të shërë në fëtë në Kur'anë e Pankarë në Sinë Belen. Wa enda në mesajët e lillahi pëla të dërru ma Allah e haqë. Gjamit jam zotë. Gjamit jam zotë. Dhe medet e para të gjamit së para, i të sakto i madhi zotë. Në të në medet qatë. Në qëtë të të medet e tjera, në edhe medet me zhjetë. Edhe Resulullah e zhjetë të medet e ndërtim gjamit së para. Ama në këto gjamia nuk meriton as kushtja të adhurohet post Zotit Gjendëshan. Andaj, fshati Bojan, që po shjet i madhë që ashtë në sa shpi, gjemon, mashallah, të barë kallat. Ama veni, mami një vlerë të madhë e është kërën të rrë, që të këtë është qëmë. U përmenë gjamija parë një një të qinë e slavës nga bofra. Qashtu një kërket. Dhe ja sot vorru, sigurisht, këtu do të vazhdoj këtë gjamija. Dhe do të adhuruhet, dhe të majhë shumë e liton të adhuruhet, dhe të në zotit e rëshamu dhe rëgjani. Ama, e kam në kërësi, këtu në këtë gjamija, jo për ju, po për tërë kombi shqipa. Mos lejoj të në malkojnë gjami shkolla, fakultetet, universitetet tona nësë ato i lënë bosh. Duhet kryojnë mundësi që të jetojnë në këtë troje e të si është mësë mirë. Zoti ka parë dhe resurset bëllshme. Jo dhe të përta miliona që jetojnë në nënqjevë, por dhe për shumë miliona të tjerë. Migrimi është shumë i marë. Unë janë të dëtëru të mbyllit disa gjami në vijen kufitare, s'po përmandim e emë. Pse, s'ka me asë një banon, asë një banon, janë shkërmullë të tërë. Gjamia, pa që e hapë, do të nërëjë. Që e shkje e gjamia së gjenonë, andaj të dëruar të pranishën batashën e zë gjatë, më të tërë. Edhe njëherë, jurojë dhe të kemi kujdes në këte që e tashë. Kemi shumë kujdesi. Dikur në tërshin se dhe em të akuzohemi se ja, po gjëllartë, ja ku të atyru në qëfarë, migrimi për Turqi, për Anej, Nigeri, ku të atyru në qëfarë. Po sot, është të nashtu në shumë për në marë.
parisë kemi biznesmen, kemi gjithë shka kemi, si në Shkopë, si në Tiranë, si në Prishtinë, si në Ljubljinë, si në Podgoricë. Bashkarisht bëjmë, dhe ta t'i bëjmë të vendë të tona, si jemi Zotin a ka këtu këtu. Ta është 630 vjetë, ne në shumicë absolute për një valet, vetëm Zotin të veshanë. Vlazën, Rahaj, edhe Ramazani, edhe Kërgjani. Të gjithëve, Zotin në bashkofë në pëso, gjarje, si kur kjo, në hapje të gjamive të shtërpia dhe të Zotit. Unë në fund kërë, dëshëroj, falenderoj edhe dhe të se kërë janë, që është nga këfshatë, që vitin të dhjetë ka qenë në mësusim, në kajrë, tre më ditë, ato hapat e parë, dhe në gjithë një kalanë kërë. Andaj, para ju të shërëve njerë të falenderoj dhe e lusë Zotin që ta shpërbemi të mirat e ti. Lusë Allah të rëshonë të gjithë ata cilët më angazhuan të tërpip në kësaj gjamije të shpërbemi të mirat e ti. Ama një punë dhe të majnë mërë. Kur këtu e keni njësë të potën e parë, kasin e parë që të temi ne me qikëtume dhe apo me qejë, kemi e besoni që ja kini qenë dhe medin shtetis tuaj në gjenet. Në mena ahim dhe ati me qenë në në më në bejta në gjenet. E kini ndërtu këtë gjami, kini ndërtu edhe nga një shtetit në gjenet. E jetë e njeri, nuk është që njëmi thima të jetoj, këtë një veqë o këtë një mabit e qenë. Ne jetojmë përkësisht për të jetuar në begati amshu shmërisht. Shalla Zotin, ta do në mundshme, rrisë dhe ma dhe njerë për hajë. Une e pranoj që gjamit t'i nejë t'i matë mira se nga. Por, është e pranoj, nuk ka problem, nëse në mali. Allah shumë blejtë në këzimin e Kosovës për ta fjallë ta shumë dhe ta që bukëra, Allah e ndërrojë për prezentën ti. Tani kanë dhejnë në veçanë të përre që të fëtoj njeri juhi cili e në barë një dhe këtare dhe në përpikën e maqenisë në verjut kretarin tonë të të svetare të ndërruar një shumë të svetuar haji, hafës, shakire të të këtare fëtoj që të një këtare në rasit në ndërruar një rejtë në mund. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الذي هدانا بهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الذي أمرنا ببناء بيت الله وخصص بعمارة المساجد من آمن بالله والصلاة والسلام على رسولنا محمد الذي وعد بيتا في الجنة من بنى مسجدا لله وعلى آله وأصحابه الذين كانوا يقومون ببناء بيت الله. يقول الله تبارك وتعالى في أشرف كلامه العزيز: أستعيذ بالله، بسم الله الرحمن الرحيم. لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه، فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين، صدق الله العظيم. الدروري نيكوتشير i këti ambienti madhështor, doktor Qenan Efendi Ismaili, mufti i muftinisë së Shkupit. Shumë të dashur, ju që sot më tepër kemi respektuar fshatin Bojan, kryetari dashur dhe shumë i respektuar,
bashkis islande të Kosovës, magjistër Naim Efendin Ternatë. Shumë i dashur ti që sot në e sole Shqipërinë në mesin tonë, këtu në bojanën tonë, miftiu i Shkodrës, Muhammed Efendi Sytari. I ndëruari kryetari i komunës së Sarajt, zotëri Lerin Veçeti, i ndëruari zëvendës ministër i Ministrisë të Transportit dhe Lidhjeve, zotëri Bekim Rexhepi, i ndëruari kryetar i Këshillit Iniciativ, zotëri Fatmir Rexhepi, me bashkëpunëtorët e tuaj, shumë të dashur bandës të jetës fetare, ulema islam, shumë të dashur vëllezër besimtar, e në veçanti ju bojanas, e ndëruar arini e këti fshati, më lejoni që vëndësimi më të mafë, që përshëndes e përshëndetjen islame, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira dhe begatitë të madhe të Zotit qofshin me gjithë ju. Bojana dhe bojanasit gjithmonë kanë kryer vepra madhore. Poja që sot kurora e të gjithë veprave është kjo që sot e shohim me zemra shpirti dhe sytë tonë. Shtëpia e Allah që po e hapim sot solemnisht dhe zyrtarisht. Vëllezër të dashur, ju sot në këtë xhami keni lidhur vendin e juaj dhe tonë me qendrën e botës islame, me qabe në bekun. Të gjitha xhamit në botë janë bije dhe asajnane që quhet qabe. Dhe ju keni lidhur kohën e Muhammedit alejhi selam, njeriu dhe pejgamberin e parë që ndërtoi xhamin në Medinë. Andaj sot kemi mësuar Allahu fuqiplot Muhammedin alejhi selam dhe të gjithë gjeneratët që nuk kursyen asgjë nga pasuria e tyre, mendja e tyre, jeta e tyre, që Islami të jetë lart nga qendra ku zbriti Kurani këtu në Ballkan në vendin tonë. Andaj jeni ju krenar për këtë vepër madhore, po ja që na keni bërë dhe neve të jemi krenar, sepse nuk është thjesht një xhami. Xhamia e këtij që e shohim sot ka një domethënie të thellë dhe të fuqishme. Kur e shet konstruktin e fort të kësaj xhamie, tregohet vetia e këtij vendi dhe këtyre banorëve se janë të paluhatshëm të qëndrojnë në këto troje, ashtu si që është e fort dhe e paluhatshme konstrukti kësaj xhamie. Bukuria e kësaj xhamie tregon vetien e këtij populli se të gjithë bashkërisht do të punojmë dhe do të veprojmë për një armëri të bukur, si që është bukuria e kësaj xhamie. Andaj, kjo xhamie na thret në atë që tha muftiu i Kosovës. Ka do që të lëvizim, ka do që të shkojmë, përsëri mendja, vetia, zemra dhe shpirti hyjë duhet të jetë ngushtë i lidhur me kombin dhe batalin.
Andaj sot keni bërë një vepër madhështore. Aq sa është fetare Islam, aq është edhe kontan. Ju banon të Pojanës, ditë të arriti krenarin dhe vlerën e fshatit tuaj dhe vendit tonë. Ju sot me dëshirën më të madhe kërkuat nga unë dhe nga mufti që të jetë muftiu i Kosovës dhe përfaqësuesi i Shqipërisë. Këtu treguat vetdijen e lartë për unitetin e kombit tonë. Edhe si kom, por në vetdije keni treguar se i mami sot prej e zeli, jo e rast, në bëri partës të emanetit të Islamit në Balkan dhe Europë. Islamit ka mund të pranojnë të gjithë kombet këtu në Balkan, po ka qeni shruar që shqiptarët të jenë partës të Islamit këtu në Balkan dhe Europë. Andaj jemi të ndëruar nga imati sot dhe kemi përgjegjësi që këtë emanet ta kryer ashtu si duhet. Vëllezër të dashur, mos mburojmë në fjalët e atyre që nuk e kuptojnë çka është xhami. Nuk është e rastit që prishëm 200 sa xhami në Beograd. Nuk është e rastit që prishëm dhjetra xhami në qendrën e vilajetit të Shkupit. Pse? E kanë ditë shumë mirë. Prishni këta objekte, sepse këta janë fortifikata në mbrojtjen e identitetit kombëtar dhe fetar të shqiptar. Ka qenë strategji. E kanë ditë shumë mirë çka do të thotë domethënia e xhamisë. Sepse në xhami, vëllezër të dashur, ligjërohen konceptet kryesore të identitetit të një kombi. Besimi në një shmëri në Allahu fuqiplot. Definimi i shqiptrisë si imperativit të shqipt lexon sot studion. Definimi i moralit të pastër njerëzor. Definimi i mbrojtjes së familjes së pastër. Definimi i barazisë njerëzor. Definimi i paqes dhe tolerancës. Definimi i respektit të njeriu dhe njerëzve në përgjithësi. Pa marë parasysh bindjet e tyre dhe besimet e tyre. Andaj e madhe është xhamia, me vlerë me shpirt dhe me porosi. Dhe nuk ishte rasti që hapin e parë në Medinë. Muhammedi alayhissalam vendosi të ndërtoj xhami që i tregoj historisë njërzore dhe besimtarve, popujve, kombeve, nuk ka armëri pa institucion. Një popull nuk me më kërë në armëri pa institucion. Dhe nuk ishte rastit që e thamë këtu, se pushtetin që e kemi është forca më madhe që zhvillon luftimin tonë. Dhe pas xhamis vendosi parimi në unitetin, pashkojnë të gjitha fiset asaj kohën, që dha porosi njërzimit dhe kumbeve, pa institucionet dhe pa unitet, nuk ka armëri të kumbit dhe besimit tonë. Pasi që ndërtoj institucionet, unitetin formoj shoqërin e fuqishme shtetin e ti. Andaj, sot kjo xhami i vërteton se Pojanasit patën edhe unitet, edhe vetdijet e lartë për një institucion të gëtirë. Andaj, vëllezër të dashur, letë mos frikohen ata që na thonë bëni xhami, po do të bëjmë xhami, po xhamia është ajo që bën njeri. E njeriu është ai që bën institucione, ai që bën rrugë, ai që bën shkolla, ai që bën zhvillim,
ai që përnë përpare i të një populli dhe të një kongë. Andaj e madhe është kjo gjami dhe zërë të dashë. Tu keni treguar ju se për hirë të Allah jeni të gatshëm të jepni diçka. Dikush e ka dhënë pasurinë e ti. Leta për që fëndi të japish pasurinë, jo, esë është të tjerë. Nuk jep për gjami dhe për punë të mbarë ai që ka. Jep vetëm ai që ka iman, që ka besim. Se shleta japish pasurinë për një vepër madhore. Sepse shejtani i thot mos, se do të varfrohesh. Dërsa Islami i thot jo, është të mos dosh me vepra e mirë për të lëviz drejtë Zotit. Andaj, ka qenë fuqie i imanit që e ka bërë këtë xhami. Dikush me pasuri, dikush me punë, dikush me fjalë të bukura, po ndoshta dikush edhe me fjalë jo të mira. Por kanë bitë një zemë ata kanë dhënë kontributin e tyre, sepse kanë lëviz ata që kanë dashur ti dalin qosh sa e vepre ma dhëtë. Nuk do të rëgjasën të epër, edhe një herë. Sinqerisht, ju falenderoj shumë që në e dhamë porosim, sot, këtë të bim të bëjmë gjithë montash, të thirim ty komunitetet tona, shqiptarë. Andaj, i falenderoj shumë muftiju të cili, me gjithë agendën shumë të ngjeshur në Bashkinë Islame të Kosovës, tha do të respektoj dëshirën e bojanasve për hirë të Allah dhe për hirë të gjamisë. Shumë falenderës më të ndërruar. Po ashtu i paloshmi që përfaqëson Shqipërinë në të katër anët e botës, ligjëruesi i famshëm, njeriu i guximshëm, i paljohshëm, muftiu i Shkodrës, Muhammed Efendi Sytari. Pra, ju falenderoj shumë në emër të gjithë juve, Zoti i bekoft të gjithë. Vëllezër e miq të dashur, ju me prezencën masovike, ja dhënë bukurinë më të madhe sot. Andaj, Allah ju shpërblet të gjithëve, dhe dashni madhe sot, gjithmonë të jeni në veprën allore në sferat të ndryshme, kudo që e kërkon Zoti kombi dhe vatan. Zoti na bekoft. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah të ndërroft, të shpërblet, rejshin ndërruar për të fjallë ka që bukërë, ka që mëllaja. Tani në në këtë në pak, në këtë në Shkodrës që të nabojë të alë, e kësaj hapit të njësë, tu të në këtë mikrofon për nësisë vetë në këtë stanë, për në ndërruar për të këtë në mërë. Hamën dyrt e zemrave dhe dyrt e shpirtit dhe të lutën ty
Allahu ne falenderojmë ty që na bane prej muslimanëve. Dhe na bane prej pasuesve të Hazret Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Ja, ndoshta ti se cili për ne është një moment të caktuar, mund të thuaj me veten e ti as sigurt të isha ky apo ai prej sahabëve pejgamberit alayhi salatu wassalam. Dhe vërtetën e madhe është se mamia jote na vendosën në një pozitë që ti se cili për ne është e dëshmuar veten si ensar i pejgamberit alayhi salatu wassalam, pa pasur më për të thënë ah sigurt të isha, po duke thënë Allahu më ban të jem sigurt ata që ishin. Allahu ne lutemi ty, na e ruaj besimin në mallin tënd e pejgamberit tonë alayhi salatu wassalam, të patundur në zemrat tona e në familjen tonë, në fëmijët tanë, pres pas presi të jenë ditën e fundit i arham al rahimin. Allahu ne falenderojmë ty që në këtë gjuhë të bukur shqipe e mallojmë emrin tënd ditë pas dite. Dhe të lutemi ditë pas dite, Allahu më ban që në këtë gjuhë të pastër shqipe të mallohet emri jot e besimtarët e tu të madhërojmë ditë pas dite dhe ditën e fundit të Allahut në rrafimin. Allah me falenderojmë ty që ne shqiptarët na begatohëm e këtë islam të pastër. Dhe na banë që jemi një prej popujve që të përgjigjëm thirrjes islame dhe na privilegjove në mesin e shumë popujve të tjerë me këtë islam të pastër me të cilin na veqove në mesin e gjithësisë. Allah me të lutemi ty për gjithë ata të cilët kanë kontribuar për këtë xhami të pastër. Allah më shpërblej në mirësinë tënde të pakufishme. Allah më beqatoj pasurinë e tyre, shëndetin e tyre, ruaj e sigurinë në mesin e tyre, ruaj e beqatinë në mesin e tyre. Allah më ne lutemi ty të shpresë mëshira e jote dhe bereqeti i pakufishëm mbi ta dhe familjet e tyre dhe tokën e tyre që është toka e jonë. Beqatoj e tokën tonë dhe çdo cep prej cepave të kësaj toke të beqatë shqiptare, dhe begatoj i shqiptarë dhe kështej nga drita e jote i arhëm e rahimin, dhe begatoj e lëmetin hasën i pejgamberit tonë alihi sallatë vësallam, që të gëzohet pejgamberit me ne, dhe të gëzohet për lëmetin islam e shpillimin e jetës si pas asaj që të kejnë kërku prej në shqiptarë në rahimin. Gjarëpën e të lutëm i ty, na e rrujë vlasnin në mesin tonë, na e përcok të vlasnin në mesin tonë, na pa nuk të shmu si këlezën të bashkum dhe të lidhun, ka enë unë bunjenën mërzos, në zhvillimin e vlerave tona islame, në dëshmimin e vlerave tona islame, në zhvillimin e besimit dhe trashëgimisë tonë, moralit tonë, kulturës tonë, dinjitetit tonë, krenarisë tonë, mbështetur në dashninë tënde dhe dashninë e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Ja Rab, po na vjen ky muaj i manushëm i Ramazanit, na e bën Kur'anin më të lartë i cili nisi të zbrisë në këtë muaj, na e bën pranverë të zemrave tona. Në bërë që të të zbehemi nga drita e Kur'ani të aftë më të bahimin. Allah më në sabat për e dyre që amkohet Kur'ani më lartë për largimin e besimtarë në prej ti. Allah më në bërë për e dyre që e vendosin Kur'ani në zemrat e shpirtrat e tyne dhe nuk pluhuroset Kur'ani në rafët e shtëpive të tyne i aftë më të bahimin. Allah më në bërë për e dyre që të shmohet Kur'ani në sjellin e tyne, në fjallin e tyne, në veprën e tyne, në komunikimin e tyne, në marrëdhënien e tyne të përditshme, në drejtinë e tyne, në çdo hap të jetës së tyne ja ekromin. Allahu na veqo në mesin e njerëzve duke na pas shtoshtë pejgamberi alayhi salatu wassalam, se Allahu i ka disa njerëz të përzgjedhur në mesin e krejt krijesave të tij. Dhe kur i thanë se kush janë ata ja Rasulullah, ai tha ahlul Qurani, hum ahlullahi wa khasatu. Njerëzit e Kur'anit, hafizët të Kur'anit, studiosit të Kur'anit, të angazhuarit në Kur'an, të të dashurit të Allahut, dhe ma të veçuarit në mesin e krijesave të tij. Allah më beqatoj të mëshkis, Allah më shpërblej të gjithë që pranë që prezentuar, dhe të gjithë që morën pjesë në këte ceremoni madhështore, të këti dëshmimi të madhë për ne dhe zemra tona, dhe bane këte ditë ditë bajrami të madhë për ne, dhe atë që vinja e normal të kamin, dhe bane këte ditë ditë historike për këtë dohë, dhe këtë gjematë, dhe këtë fratë, dhe këtë qytetë, dhe këtë komë, pres pas prez i arhëm në rahimin, për të dëshmu si të dashur të tu, të dashur të pejgamberit alayhi salatu wassalam, të bindur në fjalës tënde i arhëm në rahimin. Allah më na beqatoj mëshirën tënde, dhe na ipa gjunahet tona, dhe na bëjë zot drejt më të mirës, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa
وعلى آله وصحبه وسلم يا رب تسليما كثيرا دلوت بدون اكتمومنت جو بيغمبيري تون عليه الصلاة والسلام تمري سلامي ليون ما بسيطار الشيطار تمليدو من يمين ليريت بيانس برضو كسو بيغمبيري عليه الصلاة والسلام صلوات تون اللهم آمين اللهم آمين والحمد لله رب العالمين الصلوات اللهم صلي على Assalamu alaikum.